أيوكا كونسولتو جات كساي كوز أيو كني شن دوت كن هيج دور بري بري بروجيت سي بشي كني باس بدك مون يام تاكور بيسا مت كان بيسا دوار بر تبي بر سيتواتن edhe për për rrethonat edhe për trendet të cilat po kalon vendi nuk kem unë s'kam desh të hapi shumë çështjen e LDK-s sepse megjithatë ai duhet të ketë vizionin e vet edhe të ketë orientimin e vet edhe ai është duke bërë ashtu në themi drejtimin e LDK-s mirë po sa i përket proceseve globale me të cilat ballafaqohet Kosova kemi biseduar themi edhe për problem dialogut edhe për disa probleme e tjera që sot janë aktuali. Çka konkretisht do të thotë i kishe thënë nëse vetë ka nevojë të ndryshoj zoti Abdigjiku në raport me LDK-n? Unë është vështirë tani të them se çka do të ndryshojë sepse duhet ta presim edhe epilogun e zgjedhjeve lokale tani. Të shihet se në cilat komuna po del më mirë LDK-ja në cilat po del më keq. Pastaj mos merren vendime, themi të drejtë për drejta ndaj atyre që dalin më keq sepse duhet shihet se cilët faktorë janë sepse nuk jemi vetëm ne si LDK në tregun politik të Kosovës tani ka edhe shumë subjekte politike dhe nga njëherë rrethonat ndikojnë edhe pa fajnë e drejtë për drejtë qoftë në kryetarit degës ose të në kryesit degës që ajo të mos performojë mirë. Por është me rëndësi që gjërat bënë, nga dalë të vlerësohet aktiviteti çdo njëri, të krijohen kontakte me njerëzit edhe këto, kjo mendoj se është duke ndodhë në LDK.